Një ditë pas publikimit të raportit Komisionit Hetimor, i cili konkludoi se baza e gjadrit është përdorur për trafik të lëndëve narkotike në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, Ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli ka deklaruar se i takon prokurorisë të zbardhë të çështje deri në fund. Ministria ka garantuar sërish se që prej shtatorit 2013, kur në pushtet erdhi qeveria Rama, forcat armatosura nuk janë përfshirë në asnjë afer të tillë, duke i cilësuar akuzat e opozitës keqdashse dhe absurde. Ne jemi totalisht të fokusuar drejt pastrimit të institucioneve që në fakt duhet jenë të paprekshme, si që është institucioni, po e quaj institucioni forcat e armatosura, nga gjithçka që ishte korruptive, nga gjithçka që ishte antiligjore, antikushtetuese. Këtë jemi munduar të bëjmë dhe këtë do të bëjmë deri në fund. I siguroj qytetarët shqiptar që forcat e armatosura nuk janë pjesë e asnjë pretendimi absurd, keqdashës dhe provokativ të disa elementëve të opozitës shqiptare, se forcat e armatosura, bazat e saj, strukturat e saj janë pjesë e trafiqeve. Ministra Kodheli sapo është kthyer nga një vizitë në Malinezi ku mori pjesë në forumin To Be Secure dhe pati një takim me drejtorin për Europën Qendrore dhe Jugore në Departamentin Amerikan të Shtetit Jonathan Moore. Në këtë takim zyrtari i lartë amerikan jo vetëm shpreu mbështetje për të gjithë reformat e qeverisë shqiptare, por edhe kritikoi sjelljen destruktive të opozitës në këtë moment kur Shqipëria pret të marrë statusin e vendit kandidat. Jonathan Moore ishte shumë preciz në gjën që tha. Ne kemi folur me opozitën. Ne kemi folur me qeverinë, ne kemi folur me Shqipërinë dhe shqiptarët. Ato që ne kemi thënë duhet të dëgjoj edhe veshi opozitës. Përndryshe, Shqipëria do të vazhdoj të mbetet në ngërçin e një lufte politike që nuk ka sens, që nuk ka në fokus mirë qeverisjen e vendit. Ministri Kodheli ka shfrytzuar këtë takim për të informuar drejtorin Moore edhe për paketën e mbrojtjes që ndodhet tashmë në parlament për të cilën Presidenti Republikës dhe opozita janë shprehur kundër. E sigurova që presidentit nuk i hiqet dhe nuk i preket asnjë kompetencë kushtetuese, por sigurisht një ligj i cili daton prej më shumë se 10 vjetësh ka nevojë për rregullime. Një ditë më parë mbylli punimet Komisioni Hetimor që u ngrit për akuzat se infrastruktura ushtarake ishte përdorur për trafikun e lëndëve narkotike. Majoranca në këtë komision arriti në konkluzionin se gjatri ishte përdorur për trafik të drogës gjatë viteve 2010-2012. Kur ministri i mbrojtjes ishte Arben Imami.